Po kush dhe posh apo? Si kemi mbyllë posh apo vetëm sipër? Sipër vetëm. Hajde një orë ritme që shefi çon. Nuk vaj kam ose të posh. Ah, mos kemi u dyer. Si e futbolit të posh? Jo. Ku do të çesim posh më zonë? Jo, mos. Ora mos e blindut shpin pa pa të mirë. Ja, pra. Ja, më dyer. Hajde, hajde. Mirë shumë, ha? Po falemnderoj, po falemnderoj. Tash me dy kafe. Falemnderoj shumë që më bëni këtu. Hajde, hajde. Isha nuk aty, ose u lutem me fëmijën. Mbukur shumë. I kemi dhënë fëmijën në Hollandë që ti dhe mi jo. Po lutem pse? Ha? Mbukur shumë. Këta në bashkisë, shumë i të lajë, kam qërë, për i bretë.